Durësisht e qyteti që u prek më shumë nga tërmeti I 26 nëndorit të vitit të kaluar, ndaj dhe dëmet janë më të mëdha. Këshilli I ministrave ka vendosur përdorimin e fondit prej rreth 39 milion euro të miratuara në buxhetin e vitit 2020 për rindërtimin pas tërmetit në bashkitë që u dëmtuar rënd nga goditjet e 26 nëndorit. 67% e këtij fondi do të shkojë për bashkinë e Durësit, e cila shënoi edhe dëmet më të mëdha. Ky fond, sipas vendimit të botuar në fletore zyrtare, do të përdoret për financimin e rikonstruksionit ose të riparimit të banesave individuale dhe të njësive të banimit në pallate. Për ata individ të cilët përfitojnë nga grantet e rikonstruksionit, banesat e të cilëve janë klasifikuar si objekte të dëmtuara rënd apo të dëmtuara lehtë, si pasojë fatkesisë natyrore dhe që nuk duhen rindërtuar nga e para, dhe rikonstruksionit ose riparimit të mjediseve në bashkëpronësi ose të përbashkëta në ndërtesa pallat në bashkit, Durrës, Tiranë, Lezhë, Kruaj dhe Kavaj. Pjesa më e madhe këtij fondi prej 3.2 miliard lek I transferohet bashkisë Durrës. Nga kjo shumë, 2.1 miliard lek do të përdoret për financimin e rikonstruksionit të banesave individuale dhe të njësive të banimit në ndërtesa pallat. Për ata individ të cilët përfitojnë nga grantet e rikonstruksionit, banesat e të cilëve janë klasifikuar si objekte të dëmtuara rënd apo të dëmtuara lehtë si pasojë fatkesisë natyrore dhe që nuk duhen rindërtuar nga e para. Rreth 1.1 miliard lek do të shkojnë për financim për rikonstruksion ose riparimin e mjediseve në bashkëpronësi ose të përbashkëta pallatë.